بسم الله الرحمن الرحيم. Një ajet me shumë dimensione që vlen për kohën tonë të sotit. Në surën Al-Baqara, në ajetin 237, Allahu i Dhul Gjelal thot: "Wala tansawul fadla bainakum." Mos harroni të mirën dhe vlerën mesin e njëri tjetrit. Mos në përkëmni të mirën e dikujt ndaj teje. Punisi me të mirën e parë, të cilën na ofroi nëna, e cila na mbajti në barkun e saj, na ushqeu me gjirin e saj, na mbajti me krahun e saj dhe u bë alarm për gjumin ton. Në momentet kur neve na uflinte, ajo qëndronte në këmbë që të na zgjojë të shkojmë në shkollë apo të shkojmë në punë. Wala tansawul fadla bainakum, mos harroni këtë mirë. Mos harroni të mirën që Zoti të dha nëpërmes shoqes tënde, nëpërmes gruas tënde, e cila erdhi te ti dhe pranoi qëndrimin të ti, edhe në momente kur ti nuk ishe në këtë gjendje, kur kishin nuk kishe në këtë kënaqësi. Ajo ti ofroi gjitha të mirat, ajo ti lindi fëmijët dhe të bëri yje në shtëpinë tënde, nga të cila ndriçon gjithçka. Mos harroni vlerën dhe të mirën e njëri tjetrit ndaj fëmijës, i cili përkujdeseshe ndaj teje, përkujdeseshe atëherë kur ju nuk kishit, a ata qëndronin me një copë të bukës apo me diçka të ngjashme. Mos harro vlerën ndaj njëri tjetrit, ndaj vllaut që ta lindi nëna, dhe u ushqyet dhe ndat një copë të bukës bashk, dhe u munduat që të rriteni bashk, dhe u vrat bashk, dhe rrat bashk, dhe u ngritet bashk, dhe qat bashk, dhe qeshet bashk. Tani është bën një sebep i vogël, është bën një punë e vogël që ti më nuk i fol vllaut tënd. Wala tansawul fadla bainakum, mos harroni të mirën mes njëri tjetrit. Allahu ju kërkon këtë dhe kjo kërkesë është drejt për drejtë për ty sot. Në qofë se je njeri i cili nuk flet me vllaun tënd, të trokasi sot, mas dite, në mbrëmje, më njëherë tek ai dhe të kërkosh halalet. Wala tansawul fadla bainakum, dhe thuaj Zoti i madh më ka dërguar me ajetin në Kur'an i cili më ka dërguar te ty dhe më ka thënë të trokas. Wala tansawul fadla bainakum, mos harroni të mirën mes njëri tjetrit ndaj mësuesit i cili të mësoi, i cili duroi, i cili u mundua me formën e tij, me mundësinë e tij të japë dijen të cilën e kishte mbledhur që moti dhe tani po e reflekton te ti. Dhe tani më ai mësues është i plakur, është i plakur dhe ti je i rritur dhe i shkolluar dhe i ngritur dhe pasanik. Mos harro këtë mirën. Shkoj te ai, trokiti në derë, çoja një diçka të vogël dhe falënderoje për të mirën e tij. Unë po them, o Zot, falua prindërve të mi, falva atyre të cilët kontribuan për ne, ata të cilët na rritën, ata të cilët na mësuan dhe të gjithë qirëve, po edhe ata të cilët na ndjekin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala tansawul fadla bainakum, mos harroni të mirën mes njëri tjetrit.